Ju përshëndes gjithëve ndjekës të MCN Televizion, ju uroj mirë se ardhe në këtë super sfidë të javës 2 të kategorisë parë. Elbasani për Balvorës. Kësaj sfide që është vërtet i zjarrt. Asaj lëvizjet Grecës, por si qoftë në fund, arrin siguroi një rivonia. Von Xhemalej me këtë top është fantastik. Realizon Çardaku. Kalon përpara skuadrës. Lëvizjen e tij, marrja e topit perfekte dhe goditja gjithashtu me destinacionin final të atij topi që është rrjeta. Nuk mundi. Shkojmë në daljen, vërtet e bukur tashmë. De Melo, rrjeta jashtme. Rrjeta jashtme. Drithër Ima në portën e Ruçi. Majt, shikojmë edhe njërë tjetër. Arriti të gjende hapësirën nevojshme për të përvuar një goditje me të majtën. I pranishëm sot në stadium edhe presidenti i Federatës Shqiptare të Futbollit Armand Duka. Ai Tardit Hoxhaj. Mjaft i bukur pasimi, ka një pretendim. Dhe shikojmë dhe dorën e zgjatur të Eugene Xhajës, tjetër penalti. E shikojmë edhe njërë tjetër në momentin, ka qenë kjo ndërhyrja e Tabakut. Është i dukshëm kontakti. Ruçi. Telushi goditja pret Ruçi. Por ai top që ka shkuar, por më pas ai top që i rrshket nga duart. Ne shikojmë edhe njërë tjetër. Goditja e Telushit arriti ta kontrollon dhe më pas ai top që ka rrshkitur nga duart e gardianit portës së Tabakut. De Melo në shtyll. Në shtyll. Shpëton skuadra e Vorës tashmë fati që është me to. Në vilë dede për shkak të protestave të tjera. Lemelo. Lemelo. Krosimi mjaft i mirë, goditja e Leshi. Realizon Leshi. Minuta e 48. Jep avantazhin skuadrës së tij. Përmbys Ruçi, nuk më bëj dot asgjë për ta ndalur. E shohim edhe një herë tjetër. I dorzuar Ruçi. Nuk e merr iniciativën për të hedhur. Në qenë se shumë lartë dhe pas Sabdiun, krosimi mjaft i bukur. Ka qenë krejtësisht i harruar në zonë. Edhe Leshi. Jot këtu për qëllima e Eugene Xhajës. Si jep fund këtu kësaj pjesë të parë është Elbasani që kryeson. Një tjetër në përmjet përsëritjes. Ishte kjo goditja. E Bedri Grecës. Përpiqet me kokë. Kanë edhe për në zonën kundërshtare. Ne shikojmë krosimin në rrëmuj, ka një pretendim për një top prekur me dorë, tjetër penalti. Është ky momenti. Ne shikojmë edhe një herë tjetër. Çardaku përballë Kukës, Çardaku merr vrull goditja. Perfekt në atë goditje në cepin e portës. Arrin gjej një tjetër gol. I dyti personal për të në këtë sfid, duke barazuar gjithë shka. E 62 minut, Elbasani 2, Vora 2, ri hapen gjithë shka. Vora që nuk dorzohet dhe arrin të barazoj rezultatin dashmë me Çardakun. 2-2 në Elbasan Arena. Kartoni dytë i verdh për Ramin. Kartoni dytë i verdh për Ramin. Duke u përkthyer në një karton të kuq tashmë. Ishte kjo ndërhyrja e Ramit ndaj Prengajt. Melo. Melo lëviz mjaft bukur, ka rrit krye hapësirë nevojshme, topi drejt qendrës, goditja. Ardit Hoxhaj nuk arriti dot godas drejt kuadratit. Një shans i art për skuadrën e Elbasanit që nuk shfrytëzohet ashtu siç duhet. Realizuar nga pika e bardh nga Çardaku. Shkojnë mundësi shumë e mirë kundër sulmi. Karakaci, topi në kranë e majt, Bobi e ka rritur të ullë, pritet goditja ti, Karakaci, ajo goditje blokohet. Telushi këti sulmi e gjithë skuadrët që ka kaluar në gjithë në fushë kundër shtarë, shkojnë Midrizaj, topi drejtë qëndrës, Bobi! Qëfar në rrërje nga Ana Eruçit? Qëfar në rrërje nga Ana Eruçit? Elbasani që mbetet aty të gjithë minutat fundit, e shkojnë në dhe njërë tjetër.
atë top fantastik të Telushit ku arrit të gjendë Idrizën këy fund që e tifozëve të Borës që kanë ardhur për të mbështetur skuadrën e tyre sot. Që Idriza krosimi top i rrezikshëm zonë, ka penalti se Gjakra. Shkon edhe një herë tjetër ka qenë ky momenti. Të parën e përkthyen gol Telushi. Karakaçi! Abbas Karakaçi! Elbasani 3, Vora 2, minuta 99, në minutën e fundit, është skuadra vendase që marrë avantajin dhe festa që shpërthen në tribuna. Shkëm edhe njërë tjetër gol në realizuar nga Abbas Karakaçi, është kapiteni skuadrës që mori përsi për ekzekutimin e këti 11 metrë që. Gjotë këtu vërshëllima e tre fisht e Eugene Gjajës, qëpar në deshe këtu në Elbasan Arena. Emocionet shumëta që kanë shoqëruar këtë sfidë që nga minuta e parë.